ya da pesar da konçëshë së zgjedhe, në që nëse e keni me shumë shqetsim dhe me të drejt, sepse nuk e keni vetëm ju, po është shqetsimi përgjithshëm në vëndin tonë, si që është shqetsim edhe i vetë bashkimit të Europian, i cili në zi pret të qerin e negociatave dhe plotësimit disa detyrimeve me qëllim për mbushjen e këti objektivi, letë punojmë të gjithë në shërbim të kësaj bashkëdhese dhe ka ko ende për të reflektuar që se cili jetë pjesë e kontributit të Shqipërisë Evropiane, që është një vetë një objektiv, po edhe do tjetë një realitet i pashmangshëm, pavarësisht nga sfidat edhe nga vështirësit që ne ndeshemi dhe ende do të duhet të përballohemi në të ardhmen.